Një sesion parlamentar me jo pak debate, majorancë opozitë u mbyll një ditë më parë, një tjetër pritet të nisë përsëri në shtator, megjithatë, se çfarë ndodhi në këtë një vit kalendarik, nëse mund ta quajmë kështu për parlamentarizmin shqiptar dhe debatin parlamentar, ne do të flasim me kolegun Ervin Koçi, i cili e ka ndjekur deri në seancën e fundit, madje deri në momentet e fundit kur është mbyllur sesioni me reformën zgjedhore të mbetur për sesionin e ri. Megjithatë, Ervin, nëse flasim për muajt që kemi lënë pas, cilat janë disa nga nismat të cilat kanë kaluar, me cilave dhe ato që kaluan të enten, edhe mes debatesh me procedur të përshpituar në kuvend? Kujtojmë që ky sesion parlamentar nisi me goxha debate që në muajnë janar. Regulera kuvendin sankcionon që sesionin parlamentar i dimrit fillon në të hënën 3 të muajt janar. Që të hënën 3 të muajt janar ne u përballemi me çështje që ngriti goxha debat politik siç ishte ajo me Gonigal. Dhe kujtojnë që për disa seanca me radhë kuvendi i Shqipërisë u bllokua, nuk zhvillon dot seanca normale, madje patëm dhe emocion për shkarkimin e kryetares së kuvendit zonës Tindita Nikolla. Për ky ngërç parlamentar u tekalua me interpelancë nga ana e kryeministit Rama, si dhe më pas me zgjedhjet vendore të 14 majit, ishin zhvillime të cilat në vetvete e kthyen parlamentin në normalitet, ku e bëri që të kryen ato detyrën kryesore që është miratimi i ligjeve dhe kur vjen puna për ligje, sigurisht që parlamenti është vendi që vendos mbi fatet, mund të themi, të shqiptarëve, duke qenë se vendos akte normative që kanë karakter gjithë territorin e vendit, por gjithashtu është vendi kur prodhohen më shumë akuzat politike ndërmjet majorancës dhe opozitës apo më saktë ndërmjet opozitës dhe majorancës sa i përket nismave konkrete. Siç e shohim në këtë tabelë, kemi legalizimin e kanabisit, një nismë e cila ka, mund të themi, gati 2 vite që shqyrtohet nga ana e majorancës, ku është bërë një konsultim publik nga ana e qeverisë, ku është sonduar opinioni publik nëse duhet legalizuar kanabisi për qëllime mjekësore apo jo. U hodh drafti për konsultim publik, kaloi disa muaj në komisione parlamentare, por deri në miratimin e fundit gjithmonë kishte zëra që nuk do shkojë drejt votimit, duke qenë se Shqipëria nuk është se ka një imazh fort mirë në arenën ndërkombëtare sa i përket çështjes së kanabisit. Por flasim ke kanabisi ilegal. Tashmë kultivimi i tij do bëhet legal për qëllime mjekësore pasi kuvendi vendosi që kjo do të bëhet në seancën e fundit. Ishte një votim disi i vështirë, më themi, për shumicën, pam që i ra numri 71, pasi me 69 vota pro u miratua legalizimi i kanabisit për qëllime mjekësore. Patën 3 vota nga ato socialistë që konsiderohen disi si xhaketat e vjetra brenda partisë tashmë, të cilët absenuan, ishte zoti Fatmir Xhafaj, zoti Erion Braçe dhe zoti Pandeli Majko, të cilët nuk pranuan që të ishin pjesë e kësaj vendimarrje duke u tërhequr me absenim. Dhe shohim që për herë të parë socialistët miratuan një draft me 69 vota, por blen theksohet që duke qenë se ishte nismë që kërkon një shumicë të thjeshtë votash, pra gjysmën e votave plus një më shumë të pranishme në sallë. Pra duhesh minimalisht 36 vota pro që të kalon dhe si nisë. U bë miratimi i saj. Më pas kemi nismën e tjera, Akademia e Shkencave. Sërish një çështje që muajt e fundit ka ngjallur goxha debat në Komisionin për Edukimin dhe Mjet dhe Informimin Publik, por tashmë në seancë plenare. Ishte një propozim i dy deputetëve socialistë, zotit Petro Koçi dhe Ismet Beqiri, të cilat në vetvete ishte një klauzol nga ligji ekzistues ku i lente të drejtë kryetarit aktual të Akademisë së Shkencave, zoti Skënder Gjinushi, që të kërkonte edhe një mandat tjetër. Dhe debati ishte se zoti Gjinushi i përfundonte mandati për çështje ditësh. Pikërisht, madje i përfundoi mandati ditën e mërkurë dhe po ditën e mërkurë u mblot komisioni me nën kryetarin. Me nën kryetarin pa praninë e opozitës dhe firmosën projekt ligji që shkonte për shqyrtim ditën e njëjtë në seancë plenare. Me procedurë të përshpejtuar gjithçka. Nuk mund të konsiderohet procedurë përshpejtuar pak në konform rregullore së kuvendit. Rregullore kuvendit thotë që nisma shqyrtohet o të hënën o të martën dhe tenis shkojnë seancës. Po, por opozita këmbull se ishte në shkelje të rregullores parlamentit. Patjetër, momenti kur nisma shqyrtohet të mërkurën dhe tenis shkojnë seancës, bie që është brenda 24 orëve dhe jo 48 siç kërkon rregulloria. Por me sa duket është gjithmonë ajo që konsiderohet politik forca e kartonit që vendos dhe duke qenë se majoranca ka forcën e kartonit dhe tek ky ligj pati mund të themi më shumë vota se sa tek legalizimi i kanabisit, ndonse edhe kjo nismë ishte një deputete socialiste që absenoi, zonja Blerina Gjulameti, ishte një qendrim që mati edhe në komisionin parlamentar, arriti ta miratonte këtë nismë që si thua krijoi goxha debat dhe në nisje të seancës së ditës së enjte. Pasi vlen teksohet, seanca nisi të enjte në 10 paradites dhe përfundoi të premte në 5 të mëngjesit. Ishte një seancë maraton, me sa duket ishin mbar gjithë çështjet e fundit që duheshin miratuar si deputetë tashmë janë zyrtarishme në pushime e rikthehen datën 4 shtator në kuvend. Dakord, studentët e mjekësisë, kontrata apo tarifa e plot, një diskutim i bërë ndër vite, megjithatë vetëm muajet e fundit apo javët e fundit më saktë u artikulua
qartë, edhe pse ne ende nuk flasim dot me shifra se sa do të jetë tarifa për një vit që do duhet paguajnë studentët e mjekësisë. Ata protestonin jashtë, brenda në sallë vendosej për të ardhmen e tyre. Fatkesisht studentët e mjekësisë protestuan kundër kësaj nisme, por ju desh protestonin edhe në vapën e nxehtë të Tiranës, në djeshme jashtë sallës së kuvendit. Por zëri i tyre nuk arriti që të ishte aq i fortë brenda sallës sa të prandalonte miratimin e një projekt ligji të tillë. Ligji u miratua nga ana e votave të majorancës, vlen theksohet të gjitha me votat e majorancës. Dhe kalimi i kësaj nisme sigurisht që i dha fund edhe një debati i cili kishte ditë që zhvilloi ndërmjet subjekteve politike brenda sallës kuvendit, por sigurisht edhe studentëve të cilët kanë një javë që protestojnë kundër kësaj nisme. Është nisme e cila i detyron ato faktikisht të qëndrojnë 5 vite në Shqipëri pas përfundimit të studimeve, është kjo klauzola që kundërshtohet më shumë, pasi Shqipëria është antare e konventave ndërkombëtare, është në treg i lirë pune, nëse dikush dëshiron të punojë jashtë vendit, mund të shkojë të punojë jashtë vendit nëse është konform rregullave të vendit ku preferon të shkojë. Por me sa duket, paktën edhe sipas argumenteve të majorancës, ngritja e kapaciteteve njerëzore të mjekëve është diçka që nevojitet vendit për të parandaluar, mund të themi, mungesat të stafit mjekësor në të ardhmen. Ndaj edhe u vendose kjo klauzola që 5 vite pas përfundimit të studimeve ato nuk mund të largohet, pasi në kundër nuk marrin dot diplomën. Dhe pa diplomën nuk kanë ku të punojnë jashtë vendit. Mesa duket është një rreth vicios ku ata janë detyruar që të rinë gjithkohës në Shqipëri. Përmendë pak më parë që të gjitha kanë kaluar me votat e majorancës, por e fundit ka kaluar edhe me votat e opozitës në parlament, madje ka qenë propozim i vetë një deputetëve të Partisë Demokratike. Rritja e pagave që kanë gjallur debate, diskutime pa kënaqësi, sidomos nëse flasim për pensionistët. Megjithatë, u miratua ka hyrë në fuqi, besoj, edhe me efekte prapavepruese pasi u miratua në parlament. Sigurisht, kur flasim për rritjen e pagave, është një kategori për rreth 120.000 punonjës të shtetit që kanë përfituar. Sigurisht, çështja që ndalli debat ishte amendamenti që bën deputetët opozitës për të rritur pagat dhe deputetëve. Duke rritur pagat vetë, sigurisht që deputetët ishin nga kategoria që përfituan më shumë nga kjo rritje pagë, duke qenë se ishte një rritje në bazë të përqindjes, duke sa më të larta kishte pagën, përqindja e lartë automatikisht të jepte më shumë të ardhurën në fund muajit. Dhe sigurisht kalimi i kësaj nisme prodhoi debate, por debati duke së prodhuar nga qytetarët e sallës, të cilët kundërshtuan. Sepse erdhi edhe pas zgjedhjeve. Sigurisht, më njëherë pas zgjedhjeve pati fuqi prapavepruese që nga muaji prill. Pra pikërisht ke paga muaj qershor, ato morën shtesat e mësak prillit, majit, qershorit dhe pagën e qershorit. Sigurisht që ishte me rritjen e re. Dhe normalisht një nisme të tillë ngjalli goxha debatet në opinionin publik, nëse duhet deputetët të rrisin pagën vetes apo jo. Dhe tashmë të shpresojnë që pak në sesionin e ardhshëm në shtator deputetët ta justifikojnë këtë rritje pagë që morën me punë produktive dhe më në të mirë të vendit me reformat nevojshme. Kanë qenë më të pranishëm nga miratimi i këtij projekt ligji e deri në seancën e fundit? Sigurisht kanë qenë pranishëm se i ka favorizuar, më themi, disi dhe zhvillimi aktualitetit politik, siç ishte ngjarja e zotit Ahmetaj që kur të vjen topin këmb duhet ta godasësh sa më mirë ti të mundur dhe sigurisht goditja e spakut për çështjen e senatorëve u mundua të shfrytëzojë nga ana e opozitës, por duke qenë edhe më aktive. Duke qenë më aktive, por nuk arriti që të kishin rezultat konkret pak në seancën plenare se nuk u zhvillua as mocioni as interpelanca me kryeministrin Rama. Dakor, dhe flasim pak për sesionin e ri që rinis në shtator në të hënën e parë. Të hënën e parë që bie data hënën e parë e muajit shtator, përkohë me datën 4 shtator ku deputetët do të rikthehen në një seancë posaçme që është ceremoniale, thjeshta për të filluar detyrën për sesionin e vjeshtës. Tani, sfidat nuk mungojnë, megjithatë duhet marrim parasysh faktin që edhe opozita do të vijë paksa e riformatuar në sesionin e ri. Është pak po sigurt. Po, me zotin Basha me shumë gjas në të rikthyer në kryet Partisë Demokratike, kemi parë që debati në javën e fundit e ka kryesuar zoti Bardhi dhe zoti Berisha në dy grupet ndryshme të Partisë Demokratike, megjithatë rikthimi i Bashës ndoshta mund sjellë edhe të tjera dinamika. E sigurt është që do të kemi përsëri diskutime për reformën zgjedhore dhe një zgjatje të mandatit të komisionit posaçëm të kësaj reforme në kuvend, apo jo? Çfarë pritet? Është një debat i cili u zhvillua rreth orës 5 të mëngjesit si pika e fundit e seancës plenare, ku ishte kërkuar zgjedhja fatit me 6 muaj të komisionit të reformës. 6 muaj të tjerë ku të 6 muaj të parë nuk u bë asnjë mbledhje. Por pas diskutimit sallë u la që kjo çështje të shtyhet në shtator, duke qenë sa fati skadon 23 shtator dhe brenda 3 javë të para të muajit shtator, palët gjenin dakordësi se si do funksionojë Komisioni i Reformës Zgjedhore, pasi është një nismë e cila në vetvete duhet hartojë disa ndryshime ligjore që prekin
zgjedhjet që ka të bëjë direkte me ushtrimin e drejtës qytetarëve për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre në parlament. Janë dhe disa rekomandime të OSBE-ODIR-it që nuk janë adresuar nga ana e komisioneve zgjedhore. I fundi që ka pasur produktivitet ka qenë ai këshillit politik i vitit 2020 që u pasua nga zgjedhjet e vitit 2021. Që nga kohë deri tani nuk është se kemi ndryshime ligjore në kodin zgjedhor që të adresojnë të paktën rekomandimet ose bëu dirit. Madje ato të 2021. Patjetër do jetë për zgjedhjet e 14 majit. Madje edhe ndryshimet në vitin 2020 nuk adresuan plotësisht rekomandimet ose bëu dirit, siç ishte depolitizimi i administratës zgjedhore, është çështje që u la për më vonë. Në këtë mënyrë, nëse rikthehemi retrospektivës, Komisioni i Reformës Zgjedhore është ngritur në shkurt të vitit 2022. Nga shkurti i vitit 2022 deri në sot mund të ketë bërë më pak mbledhje sa gishtet e njerëz dorë. Nuk ka pasur si është justifikuar sepse zoti Gjiknuri në atë debatin e orës 5 të mëngjesit tha që faji ka qenë opozitës, sepse nuk e dinin se kujt i takonte pjesëmarrja në komision. Mund të vijohet përsëri me të njëjtin debat edhe nga shtatori e përtej. Do të jemi po në të njëjtat kushte ta shtymë edhe një herë? Pala më favorizuar me kodin aktual, pa ndryshim, dihet se është majoranca. I ka prodhuar gjithmonë fitoren, paktën zgjedhjet e fundit. Normalisht do të jetë opozita që do të nxisë ndryshime në kodin zgjedhor. Komisioni u ngrit në shkurt 2022-shin, mbledhjen e parë bëri në qershor të 2022-shit. Se përkoj me dorëheqjen e Zotit Basha, zgjedhjet e pjesme 6 marsit për çfarë bën APD-s dhe përjedhoi në u desh të kaloni disa muaj që të bëjmë mbledhje e parë konstituive. Pastaj u bën dy mbledhje sa për më themi në jargon sy e faqe që ne po punojmë. Erdhën pushimet verore të 2022-shit. Sesioni i dimrit i 2022 nuk prodhoi gjë dhe i mbaroi afati. U detyrua sërish të shtyje afati dhe nga shkurti i vitit 2023 kur miratuar ky vendim, deri sot nuk u bë asnjë mbledhje komisionit të reformës posaçme, komisionit për reformën zgjedhore. Ndërkohë të gjithë anëtarët e komisionit posaçëm për reformën zgjedhore paguhen ekstra, le të themi. Ekstra e kanë vetëm nëse marrin pjesë në mbledhje. Mbledhjet janë bërë thjesht e kanë, mund të themi, kanë si vinë atyre që për 2 vite rresht. Është anëtar i komisionit posaçëm për reformën zgjedhore. Dhe tashmë me tre vendimet, një pasnjëshëm me një ngritje dy zgjatje të afatit të komisionit, sërish nuk kemi një produktivitet. Vlen theksohet që ky produktivitet kushtozohet dhe nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar, mund të themi, hersin brenda listës që afekton direkt listat e hapura. Një debat i ndodhur vite më parë nëse listat e kandidatëve për deputet janë të hapura apo jo. Pasi ai që ishte poshtë vijës fituese të dilte në pjesën lart të listës do të kishte një numër të caktuar votash. Kjo klauzol ka rënë dhe tashmë duhet të adresohet nga ana e deputetit. Krahas kësaj është edhe vota e diasporës, gjithashtu një çështje e vendosur nga gjykata kushtetuese që duhet të implementohet në vitin 2025, madje deri në shkurt të 2024 do të ketë përfunduar kompleksit çështje nga ana e kuvendit. Kështu që do të ketë pak punë për këtë komision. Mund themi që ka kohë. Edhe ka dhe s'ka, po shohim 2 vite se shmiratura asgjë, nëse do bëjmë për 4 muaj do ishte akoma më mirë, po shpresojmë që do ecin paktën të kushtozuar nga vendimet e gjykatës kushtetuese. Dakor, të parashikojmë kalendarin për punimet e sesionit të ri parlamentar, ashtu është e pamundur sepse gjithnjë ka çështje, ne përmendëm Ahmetin. Ecën dy aktualitetin politik ditës. Edhe debati atje. Megjithatë janë edhe dy çështje të tjera të cilat mbeten pezullën e temi nga ky sesion natë të riun, siç është edhe avokati i popullit. Ende nuk kemi një emër të ri edhe pse sa vite ka zonja Balanca që shndron në krye Zona Balanca është zgjedhur pas marrëveshjes së 17 majit të vitit 2017, marrëveshje Rama Pasha. Kisha fat 5 vjeçar i ka përfunduar, kështu themi, në majin e 2022-shit. Iku maji 2023-shit, jemi korrik tashmë. Çështja u shtypur në shtator, nuk besoj do të gjithë zgjidhet direkt në shtator, mund të shkojë deri në dhjetor të 2023-shit. Pakën si pas praqisë parlamentare. I dim ende, ata që janë në garë, kush duhet ta propozojë, majoranca thotë që nuk ka më të drejtë opozita që të propozojë një emër. Emrat janë shqyrtuar nga ana komisionit ligjeve, me seanca dëgjimore pas hapjes së procesit për të dytë. Është kaluar vlerësimi i kandidatëve në komisionin e ligjeve, pra kandidatët i kanë shkuar grupe parlamentare dhe thonë, unë do mbështes X kandidat me 28 firma dhe për seancës, unë do mbështes këtë tjetrin, por që të arrishë kjo pikë do një kompromis, pasi tradita parlamentare thotë që avokati popullit propozohet nga opozita dhe mbështetet nga majoranca, por me votimin e fundit paktën me kandidaturën e zotit Ledio Brau, rezultoi diçka e kundërt, pasi majoranca nuk e votoi zotin Ledio Brau, ndosë kishte pasur një kompromis para prak. E kuptoj. Dhe tani më do të duhet që grupe parlamentare të diskutojnë ndërmjet tyre, të arrinin një emër të përbashkët dhe t'ia përcjellin për votim seancës plenare. Në të kundërt, zonja Balanca do të vijojë të ushtrojë mandatin e avokatës së popullit për te mandatit të saj. Kujtojnë që herën e parë zonja Balanca shprehu dëshirën për të pasur një mandat të dytë.
Ndërsa kur u rihap sërish procedura zemë balanca nuk shfaqin një dëshirë të tillë, duke lënë kuptohet që tashmë edhe ajo vetë do duhet të largohet, po të gjetë një emër i ri që të kryesojë institucioni avokati popullit, që në vetvete është institucion i rëndësishëm pasi mbron lirinë e drejtë të qytetarëve, madje është nga ato institucione që me kushtetutë mund të drejtohet në mënyrë direkte gjykatë kushtetuese. E sigurt është deri në shtator zonja Ballanca do të jetë në postin e avokatit të popullit dhe e fundit e diskutuar po ai shumë dekomunistizimi, një proces edhe ky i nisur një vit më parë. Ku jemi? Nisi një dit pasi Zoti Meta u largua si president i Republikës, ku i bie rreth datës 25 korrik të vitit 2022. Ishte shkresa famshme autoritetit doseve që tha na ka ardhur një email anonim ku ne kemi zbuluar që Zoti Meta figuron shtetasi IM. IM, më pas në shkresën zyrtare që kërkoi kuvendit që supozohet ishte sekret por u bë publike, fliti për ish president i Republikës Zoti Ilir Meta, rezulton të ketë në arkivën e ish sigurimit të shtetit. U bë një zhurmë madhe politike, u ndërmorën shumë nisma ligjore, jemi një vit më pas nuk u shprovuar ende kjo çështje nëse ka qenë apo jo Zoti Meta bashkëpunëtor i sigurimit të shtetit. Në një çështje e cila do të marrë zgjidhje. U prodhuan disa nisma ligjore për lustracionin nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike kryesuar në atë kohë nga Zoti Ribej. Nga grupimi i Zotit Berisha që u propozuan nga Zoti Blykbashi, u propozuan edhe dy nisma nga ana e grupit parlamentar Partisë Socialiste që përkonte me largimin e nga funksionet publike të ish bashkëpunëtorëve të sigurimit shtetit, madje dhe nga drejtimi partive politike. Kaloi gjithë kjo kohë, në shkurt çështjet u shurtuan në ndjesë në qershor, çështjet u shurtuan në komisionin e ligjeve, por nuk morën mundësime të dritin shile për të kaluar seancën plenare. Por edhe do të presim ende disa muaj kohë që edhe kjo çështje që erdhi në opinion publik me tamtame të mëdha, por kaloi tashmë në agoni procedurale parlamentare të marrë zgjidhje në shtator. Është ajo që ti përmendë pak më parë, aktualiteti politik gjithnjë prevalon ndaj çështjeve të cilat mbeten peng në sirtaret e komisioneve parlamentare në kuvend. Ervin, faleminderit që na sollët edhe një herë në vëmendje ato që kanë qenë ndoshta edhe diskutimet më zjarta mes palëve në parlament, shohim çfarë na rezervon sesioni i ri. Faleminderit. Faleminderit.